Sot i kesh duke shit fare lule diri. Po kush jam ka fare? Sot i kesh duke shit fare. Kush jam ka fare? Sepse ka shku te fare ataj. Se? Nga oficer ka shku te fare. Se se nuk zion dhe ajme me shku ma lart ma vlajt dashur. Po me shku ma lart. Shkon te ma lart. Se zion dhe më bo oficer pra. Po ka qen. Edhe unë mund të zion ka qen ma ma. Po ta ma puna. Të zita të dëshon të jetë vetë. Ose zion një pun dërtim. E ne sot punoj ndërtus, nesër bëjmë inxhinier, pas nesër bëjmë pronar pallati. A pse ti pretendon? Po na mund të më pas shkon si Robi, shkat shkall më po pse të tonë po pe. Që të po fol shumë gabim më po shkon gabim. Je të fol shumë gabim po them. Për çfarë? Ka është gabim më i madh se fletja ku pe. Atë ka mos ti. Fol çata me fol, flasun të kthe përgjigje. Un po të them, un ti e ke kthy kret gabim ish përgjigje. Po pse gabim ish? Po si ti të duket nërmone, të rinjë përstën të rrimë për të shimë e rrëtë muhabetin të të duket ty nërmone, të rinjë përstën që tjetë të punoj për 300 mil lekë, të pasha vla, kam shi banone, kam shi të rrëtë, kam botën atë zezët edhe kam arritë sot të ku jam. Shumirë më, të shi kane gjatë keqe këtu. Po pra, po pse du... Unë të them kështu, më kuptonë. Tani, aji që punon për 300 mil lekë sot, po, pse du punoj? Aji, di situatën... Nuk me intereson fare! Orë, zotë një, nuk me intereson që se punon për... Jo, du të jetë gradët e leta, vla! Se nuk jeton Shqipëri ti? 300, qëkoj 400... Se nuk jeton Shqipëri ti? Si? Se nuk jeton Shqipëri? Nuk jetoj se kam shiku me pro alartë, marba! A, pro më alartë, po atë që jeton Shqipëri? Po shkoj, shkoj në latë a më alartë! Se kam shku më Düsseldorf, poshtuarës për kohë 4 fëmijëve, poshtuarës Düsseldorfit kam flejtë, si sheni kam flejtë, edhe pale atre dit, edhe prapë kur kam dalë në rrugë, nuk e kam ditë njerëzit, kam dalë jam shplate lumi, jam veshë edhe kam dalë prapë në rrugë, e di shumë mirë shqiptarët atje, edhe se kam ullë kokën poshtë. Marove. Pa dajti se njerëzit shqiptarët, ta vlashka, je shqiptarët, pa përgjithsi njerëzit, e du në falë për shprejë bësën e lame, po s'ka bës. Alex. Lene për se fol një gapje për zotrin, unë i kam eksperienca jetë, vjeni notë kur diskutoni qërëma. Ore, ke eksperienca jetë, për t'ja shqip situatës si e ke, mërë qa eksperienca jetë. O, shpirt, njeri u banë qitë shka për jetë, në avasë e të fitë. Shumë njerë, unë ditë quna, këtu në qokë të mi që i ka monë Gjermani, edhe e kishin grunë Shqipëri. Më zëshin, Alex, a në gjerë shpizu, së rritë do të pak grunë. Po, në të vëzëtë e të pak grunë në për 3.000. Ti po lavdron vetën? Nuk po lavdron vetën. Jënë provat e jetës njerëzve, mërë. Po lavdron vetën, unë po të regoj nga jeta ime. Ti po të regoj nga jeta ime. Për të lavdru është, më mërë. Jënë për jetës ti ime, kështë. Diku shumë të aposot i marë, me lindë milioner. Me pas babën... Po, po jëmë ja rritë. Kjo është me... Po, Lenja, po se ti din shumë mishë dhe din njef njështë si ka morën të stëdrafë që i njefë dhe ti shumë mirë. O, Alex, ti... Jo, po sri të pagrunë. Po, unë si ne të pagrunë, unë, po, unë se kisha me vete. Po, dhe me majtë shpesat, vesh ke zotin nga bërë. Po, Lenja, mora ma par zotin, ma. O, vla, disa njerës janë cu qyllë, po, thëmë edhe pikë mare. O, vla, po, dalu, po, rishit ditë të poshurës, pas shumë përgjitë dhe zotë, po kam nejta, vla, se s'kam desh mirë a kujtë qafë. Nuk kam desh mirë me bëma ma përmenë në kush nesër pas nesër.